Qarku i Dibrës ishte ndalesa e radhës në turin elektoral të socialistëve për prezantimin e kandidatëve, pjesë e ekipit të rilindjes që Edi Rama e sheh fitues në 23 qershor. Rrafshin! Dibrane dhe Dibranët e mëndshur! Që si qëton, t'i abin ujë në pishë flugës dhe shpresoj se në 23 qershor me votën e tyre do të tregojnë mençurinë e madhe të shkëputjes nga rruga e rënimit dhe të bashkimit në rrugën e rinjës. Rama u tha Dibrande se në 23 qershor do të hapet një faqe re për Shqipërinë ku politika do t'i shoh qytetarët, jo si zgjedhës, por si njerëz. Kryetari i Partisë Socialiste tha se do të bëhen realitet të gjitha premtimet duke filluar nga rruga e Arbrit. Mitingut në Peshkopi është bashkuar dhe ish drejtori i forcave speciale në policinë e shtetit, Shemsi Premçi. Ndërsa në Bulqizë Rama tha se pas 23 qershorit do të marrë fund shkelja e kontratave koncesionare në minjerën e Bulqizës dhe nuk do të ekzistojë një pushtet vendor i kalbur e në varësi të qeverisë në pushtet. Por ti don fund si qi të vdekjeve që pasojnë njëra tjetrën, jo për fajt minatorve, po për fajt të atyre që shkelin në mënyrën më të pas grupull kontratat koncesionare dhe kërkojnë përfitojnë në mënyrën më të pas grupull e kanë bërë timën ekonomike në gjithë veriun si lakun në fytin e gjithë familjeve për t'ja u pulsuar me votën për në katragjyshin me antiplumë. Më pas në këndin e fjalës në Klosë, Rama u ndal tek shëndetësia dhe tek nevoja e shkollave profesionale si pjesë e programit rilindja. Ndërsa në Burel, kreu socialist deklaroi se shqiptarët nuk meritojnë papunësinë, ndaj më 23 qershor sipas Ramës do të zgjedhin të rilindin.